çfarë shkelje mund të përbëj kjo për për shkëzembërishën, po flas, ndoshta për albumin po, po për shkëzembërishën çfarë? Mua më duket rol inekzistent në formal i shkëlqenit në këtë histori. Sali Berisha ka thënë kështu. Nuk ka thënë kurrë që familja ime dhe unë nuk kemi bërë krime. Nuk ka thënë kurrë që nuk jemi korruptuar, por ka thënë gjejeni po desh. Procesi mediut, megjithatë, do duhet që përfundimisht kjo çështje të marrë zgjidhje përfundimtare nga gjykata e lartë. Si çdo reformë na kanë thënë, kjo është herë e parë ku drejtësia kupton që drejtësia prodhon dhe pa drejtësi. Nëse nuk dënohet ish kryeministri Sali Berisha, atëherë këtu varet edhe vetë fati ekzistenca e SPA. Vučići tregoi me disa veprime rresht që e han presionin amerikan. Kur ti ne i disponum që të futet në negociata, unë besoj që më në fund të ishte dashur ta kuptoj realitetin, seriozitetin e situatës. Ajo që çfarë ndodhi me Kurtin, ose në pak fjalë, është se Kosovën e nëzorin në pazar, e nëzorin në pazarin e miqve dhe të armiqve, dhe provokoi miqt, provokoi ata që e kanë krijuar Kosovën.